Jo, ti e ki tregu karakterin shumë Po pse te nominimi duket jo, karakteri, Po qysh o mundshme? Ata shka si thanë, Alludo se respektoj, e nominoj. A di qysh je ti? Sepse dua të të nxjerr jashtë, se mendoj që je lojtar i dobët. Londrimin e di që është lojtar i fortë, nuk e nxjerr dot jashtë, që nuk e nominoj. Ti, strategjia. Okej, qysh, jo ti strategji krejt ti po jo, s'ki. Po jo pra strategjia. Ti nuk nominoj njerëz që e di që nuk dalin. Pse t'i çoj dëm nominimet? Ti po më të fort me nominim. Më të fort? Po, shumë. Shumë bukur. Okej, tash një pyetje po ta qes. Ti a di çfarë personi je? Aq ma mirë sa njeri me ty, aq ma keq e kalon kohën, sepse ti ki qef njerëzit mu sjell keq me ty. Se kur të sjellet njeri keq me ty... Deklaratë shumë e fortë kjo, Ludo. Po, a di për shka? Se këta tre të kanë çu poshtë, po, të kanë çu knockout, të kanë... Po, ça po bëjnë ata? Edhe masanej këshirë, o Londri, ça po bëjnë? O Londri! Jo, jo, po, që te karakteri jëtë. Ti po ja fusje kot dhe flet pa logjikë, si gjithmonë. Ti jeni person... E ule zërin se unë nuk të jo, konkuroj dot me zë, jo, ta kam zë se të kam analizu ti. Ti e ki xhelozinë mrena në bark. Xhelozinë të fellë. Ti nuk e do të mirin. Ti nuk e do të mirin. Ti e do të keqin. Të keqin? Po. Ai se ta ban keq. Më fal, ata janë aty, unë jam këtu. Ata ta kanë bërë ty. Ç'lidhje ka? Oh, kjo është logjike. A u kam shpallur luftë, o Labi? Logjik. A u kam shpallur luftë? Jo. Ata... Treshi për sheshin? Kujna? Unë. Po, luftë, do të pra? po, jo, jo ndarja. Luftë? Më fal, e thash në darkën e nominimeve që do tregoj tani? Bashkë me kontributin tim do nxjerr ca fytyra? Çfarë kontradikt kontradikte. Kontradikt me veten, gom. Ti tha Londrimi ti tha ashtu se përveç dancing sen s'ki bo, sot i thosh je lojtar i fort. Wow, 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 wow. Ore, unë i thash në këtë mënyrë për të krahasuar ça kam bërë unë dhe ça ka bërë Londrimi. Ti tha përveç dancing. Tani Londrimi është lojtar i fortë se ka dalë i preferuar. Dhe o, ka hec i preferuar! Jo, jo. Edhe baba jam ka dalë i preferuar! Doli dje, Ku je sot? Edhe baba jam është zallagash i preferuar. Doli dje prap fitoi, e ke konfirmimin, po ti s'ke sy, se ti je aq i mbushur me veten. E mendon veten aq të jo, zgjuar dhe aq jo, strateg, jo, sa nuk shef gjërat e thjeshta. Ti nuk shef gjërat e thjeshta fare që duken, bëj mu. Gom, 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 so edhe gom. Une nuk muj me bo qasi sene si kjo. Mësoj nga ty, po pse do mësoj unë nga po, ty? Po se kam pa... Ti je i suksesshëm në biznes, unë jam i suksesshëm në profesionin tim. Une kur hi aty me bo photoshooting, po. une kur kam hi, i kam thonë të lutna lidhje, s'kam thash s'du me bo video, tha okej pe bëjmë një foto. Edhe me qaq e kena kry. Po. Qysh muj une me fitu me një foto? Se s'muj. Ky ka shku që aty, ky ka, s'ka ditë shka të bo. A je me mu shtu? Ku? Te photoshooting. Më fal, po. ishte video... Ajo i lindu për Për qësi sene, Ishte video më e bukur e Londrimit apo e Benitës? Unë ja vlerësoj. Jo, jo, jo. Unë të bëra një pyetje të kthe po, përgjigje. E Benitës më ka pëlqy shumë, po ja jap dorën. E kujt ishte më e bukur? E Londrimit nuk se ka fitu. Jo, e Benitës ishte shumë më e bukur. Po pse paska fitu Londrimi? Po ja për atë që të thash unë. Jo. Jo, është djali kreativ, din në momentin e duhur me bo lojën e duhur. O, mendjemadhësia jote do të të marrë qafë. Mendjemadhësia? Po. Po na thash ma se s'kam lidhje për photoshooting? Je shumë megaloman, o, Megaloman je ti. Ti e ka fol, ti e reflekton vetën. Vetëm megalomane s'jam, unë s'kam fol kurrë ça kam bërë. Ti e don njerin që ta ban keq. Karriera ime, kjo, ti e gjithë kohë, kur ke hyrë ça kam bërë unë, se mësoni nga unë, se kështu, se ashtu, unë s'kam fol, fare. Qyre, Benit, sen si kam bo, sen, e kam respektu, kina lujt bashkë. Po. Ajo grupi treshi për sheshi, e në shoj knockout, e nominoj Ludon. Edhe këshyra pet mos jo me ta, qo, shko, se ti des jo, nuk po bashkë me ta, ti des, fare, des. Fare, pa fare. Ua kam thënë në sy, se dje ta kallzu në venin ku e kin të tret, të tret kanë çu knockout. Se ke emocionume, S'më kanë çuar knockout, a me Alben, e me Ludon, se s'ke emocion. Më kanë bërë nder. A kur ke emocion bëhesh si pulë? Nuk më kanë çuar knockout, po përkundrazi më kanë bërë nder se më kanë zgjuar. Knockout kanë çu, knockout. Edhe sot ki që më kanë, sot ki që më lavë bashkë më konë me ta. Po ti po flet kot, o vlla. Edhe thot... Ore ti nxjerr fjalë vetëm për nxjerr fjalë, se ti flet pa logjikë. Po jo more ça. Edhe tha sot, Londrimi tha lojtar i fort aty në debate i tha po ti përveç se ki bo dancing, se ki bo. Unë nuk i çoj nominimet dëm. Të nominoj njerëz që di që s'dalin. Unë s'kam nominu as Labin, as Albën, asnjëherë. Asnjëherë. Që kanë qenë dy njerëz që unë kam debatuar gjithë kohës. Nuk i kam nominuar asnjëherë. Pse? Se di që s'dalin. Nuk i çoj nominimet dëm. Ti jo, ti atë që shje, ti ki qef me lujt ato lojat, po kjo des. E okej, se atë natë të shë ti des për çfarë? Po ki qef, po ti ka ti, po nuk e asnjë element të Sidomos Klodin, Klodin, ki qef, Klodin. Ti që ti sa s'më pëlqen të ti, po ua jeni me nem, Pa vujshi be Benidja për Klodin? Ua, unë ku vujt për Klodin. Ky do vetëm t'i bësh furça, kështu fresk. A nuk e do ti Klodin? Po i bëre fresk je më e mira. A ki ndjena për Klodin? Po i atë vërtetën sy. Qysh e sheh ti Klodin? Vallaj ti, ka zobe? Qysh e sheh ti Klodin? E shoh vlla si kejt banorët Po të pëlqen, të pëlqen. Bojna lojna pa Po ata thanë bre, ata po thanë. Po qysh të pëlqen ti ke vujt dje për Klodin ti ai. A po ata thanë bre ata se këtu po shoh. Ata po thonë. A e din që transmetohet kjo fjalë? Ata thanë. Dje për Klodin. Jo, ata thanë. Ti tha, ki pëlqim ma shumë për Klodin, tuk se reagon ashpër në do situata. Fër. Ti si normal, Ja pse ludo. Ore do thjesht fresk të shpirë, do furça, me i bo sa jo, i mirë je, sa i zgjuar je, sa strateg je, sa i suksesshëm je. Pse pse i ka ardhë pyetja publikut a mendon që je personazh kryesor apo thjesht prapaskenë e debateve? Kur ka kriju Ludo diçka që na m'ju kap, ky veç ju kapet banorëve. Bravo. Kur jam ju kap? Kur jam ju kap? Lisava? Lisava? Sen, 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 sen. Krijo diçka. Ti je met, veç të këqyrë m'ju kap. Unë i thash gjumë? Bën diçka Unë dola xheloze. Kështu, ti kështu, kësaj tash me i kapë Bën diçka vetë. Diçka tonën, vlla. I thash. Edhe nuk i drejt me thonë Po si the, ti the për Unë jam xheloze. Se nuk i bëj fresk edhe tani dola xheloze. Deri tani s'isha xheloze. Ti je Tani dola xheloze që s'të bëj fresk ty. Po s'ka për të bërë ndonjëherë fresk o vlla. Unë e nxita Albën. A e pave? A e pave Klodin e Benitën? A e pave me Ygen? Bën diçka që të shkojnë në të ti? Çka je tu bo ti? Pse i nxi kaq shumë? Çka të kanë bo sytë kështu? Pse je kaq nervoz? Pse je kaq nervoz? O lojtari dëm. Hajde debato. Jo jo ky kur s'ka, jo jo ky. Ludo i dop se ta bë po djeni reagoj. Se është i dop në kundër argumente. Ti ai si kesh diaspora. Çe, çe. Ti ai si kesh diaspora. Kur e ka kesh diaspora? Për gjuhë, për shqip, tri katër herë. Kur? Kur? Sekond. Çe, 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 çe të kallzoj, çe. Momentin, momentin Sepse ky është qaq arrogant, arrogant, në sjellje, se s'ta marr mendja. Që ja kundër atë. Do me thonë, ky e ka ofendu diasporën, për femra, është shumë arrogant në sjellje. O njeri, o lojtari dop, nuk lone ty me shpërnda keq informacione. Po, jo, fakt është, fakt, janë kamera. Ti dhe faktet e keni një lartësi shumë. Jo diaspora, ky i kesh njerëzit se folin fjalë shqip gabim. Mos fol më. E shfrytëzon që ata, sepse ky qashtu është. Jo, po qashtu është, qashtu mi vjen. Kjo është një gazetar. Sa për atë, sa për atë, edhe unë ti përmisoj fjalë. Ki drejt, a po qysh ky? Ki drejt, a di pse ki drejt? Ja, ti e barken ndryshe, nuk ja palëm, ky e barken ndryshe, palëm? Po, palëm zyrtar, që shta bëjnë të shpesh. Ja ki palu vetës, pala se ki diktu. Ja ki palu vetës, hala se ki diktu, ba Për ndryshe mundesh me shku te shtrati, mundesh me shku te shtrati edhe she me Qaq. Thjesht, shkel me kom për tokë, rri me kom për tokë. E gjatë, belahet zot. O me në madh. Vallaj për me në madh, je ti ma i madh. O demotivimi gjeneratës Por ti po, për çiftin tan po, për çiftin tan po. Shkruan libër motivus, pret të marrë për çiftin tan po, se ky ma demotivus në shpi. Po çiftin tan po. Çifti. Çifti tan. A çifti. Ani çifte, ha çifte. Shko ha çifte. Shko ha çifte, hajde. E të bo nami. Përveç, hajde shko ha çifte që baba Gjakov, hajde. Që aty ti du të me shku. Pa e leje, bre. Kjo është në atë personat, e di diasporat kur të vinë në Kosovë, i kesh. A nuk e din se halon fillim karrierës oshtën, a kesh njerëz i ka 20 vjet, nashta 30 vjet karrierë. Që shto është në lëndrimi. Çfarë dush pyetje? Këtu janë edhe disa njerëz tjerë që kanë goxha karrierë në fushat e tyre. Mhm. I ke dëgjuar ndonjëherë që të bëjnë unë, unë, po. unë, unë, kë? Kam gu, kam gu. Kë? Ty. Mua? Mua, ça kam thënë unë? Unë e thash. Ça kam thënë unë? Ti ki thonë që kam karrierë, ta kam vlerësu karrierën tonë. Të kam Kam karrierë, kam karrierë, po, po them që të bëj, unë kam bërë këtë, unë kam bërë atë, kaq vite, kam bërë kështu, kam bërë ashtu, më ke dëgjuar ndonjëherë mua? Jo, a pe sheh se gabim je. Thash, hmm. nuk ka drejt një person, so në fillim karrierës, m'ju gjujt dikuna, ti s'ki kapacitet, ti s'ki inteligent, po ti s'ki kështu, ti s'ki kështu, unë e marr Big Brother me chill, Big Brother apo mu sport. Ludo, dëgjo nga njëherë, nuk po them këtë. Ti jo. Nuk po them këtë. Po O, ka më ta përmen emrin tanë të në finale. O, admirusi i mshehtë ma i madh i jeni. Ignoranti, arroganti i shqiptarisë. Të flas për ty, mos fol ti për karrierën. Ka flet karriera e më, bo. Lëre ti karrierën tënde, të flas për ty. Po. Jo ti për karrierën. Ti e don njerin se ta ban keq, ti të mirën s'e don. Ti po ja fut komplet kot, se unë me çunat edhe me Elionën, e ki kallzu vetën, unë kam shpallur luft, dhe do ta çoj deri në fund. Ti ki kallzu vetën, po. ti për mu, po. sot, dje, luft, e ki kallzu, dy sene i ki kallzu dje. A do me m'ngu? Të dëgjoj. Me Albën, ke top. A ti për shka? Se Albën... Se jam xheloze. Qashtu, e ki inati.